Përvjetori është tjetër e i tillë është edhe lokacioni. Së vjet kur shënohet 634 vjetori i betejës së Kosovës, Graçanica do të jetë një koqire e kremtës kryesore që të sarbet njihet si Vidovdan. Kjo për të evituar ndonjë eskalim pas tensioneve që ngjan së fundi në veri të Kosovës. Tashmë gjithçka është gati që këtu në manastirin e Graçanicës të mërkurën të mbahet ceremonia e Vidovdanit, e cila për dallim nga vitet e kaluara si vjet nuk organizohet në gazimestan, shkaku i masave të sigurisë. Janë vendosur edhe karrige, por jo të gjitha aq komode. Edhe simbole serbe ka me bollëk. Nuk u lan mango as vizitat një ditë para festës së humbjes së betejës ndaj osmanëve, që këta e njohin si triumf. Edhe pse su pëlqen fort, sarbet lokale respektojnë vendimin për ndërrim lokacioni. Më mirë do të ishte të mbahej atje, por kisha ortodokse serbe ka vendosur që të mos shkohet dhe ky vendim është i drejtë që të shmangë ndonjë incident apo konflikt. Si pas tyre, kësaj radhe, festa i gjenë serbet të sfiduar. Qenë se populli serb jeton në kushtet të vështira, bëhen arrestime pa arsye dhe ka terror në veriun e Kosovës. Shmangja gazimestarnit duket e arsyeshme. Që gjithë që të shkoj patelashe, policia e Kosovës në orën 7 të së mërkurës, do të mbyllë për qarkullim magistralen Prishtin-Gjilan.